Ti dush njësë për marë andaj për shkollës, se nësë kom qysh. Ne që s'ki zhdek një jafër. Ti kemi zëvënsua? S'ka kusht tjetër. A bënë qatë fëstanin e kuqë? A nuk i gjelë për ta? O, kam bërë, po së më pëlqenë qaj. Po është lindja jote dhe me në më ndokë ma smirti. Amo, s'pëdimet kuqen. Hajtë në shoma kamerën tash o që shpëdokët. Unë nuk mëj me full me kamerës tash. Okej. Okay. Edhe qatë dit, du shme i kopë flokë se te i përbukër ta që isim t'yren. Hajtë s'ka ku me menu për flokë edhe t'javë. Flisë pak ftyra. Një qike vlote ka posë që shtu e me moje të hudrës veç e prejkë pak natë në këndin. Edhe Elen, njësër me në sabat saksa një me ki. Zoj sot tha që i ka ndala? Po, po, si u qërë më njës, këtë ftyra jo kishë aj. A ke poste Diegora? Po, pa. Gjatë kësaj periullat ka ndalë gjak? Një dy herë. Masën e ke përdorë? Po, po, doktore ka përdorë më njës edhe mbrame që shukje thonti. Po diçka tjetër, a ke përdorë? Jo, kur farë pomade tjetër s'ka përdorë, veç ata që ke rekomandu ti. Para kësa jere ka pas gjende shumë atë mirë. Tash aknet kanë fillu me ju infektu. Kuptohet, kjo ka një lëkur shumë të ndishme dhe mundet me pas probleme matë mëdhaja se mundet me pas plak shumë atë mëdhaja. Hej! Që të ka bo me ftyra kështu si pa qavër. O, shumë një oksidë këta. O, që ka ftyra si me e pa fuqe. O, për e kisë. Një në nënë, po pënojnë a balona, shumë. A në tjetër, a dhe ndërshirit asë bukuru që janë?
Qa po du? Se ditlindja jote është? Se kësha të pru shumë. Së vejta e mbo? 15. Edhe mbojnë ato pata tani, e që jesë më birthday girl. Edhe një playlist të këmbo. Oh, hajt, tangojna. Sa e me lumë të që e qika e nga, e din? Këtë ka cilë është i veç pozitiviteti. Se shpirtin e kitë mirë. Edhe nuk du me të një që thu, ka njerës shumëtum, nuk ka njerës shumëtum. Ata që kanë zemrën e ligë.